bashkëpunimi me LDK nuk i pati lënë shije të mirë. Po pranume po në mëshimin me ishën e me LDK, po hyrin kur ty në mërë me vesh, se kanë bo që kanë bo. Por Haradina i do të aprovoj edhe një herë të bëj qeverin me LDK në Isa Mustafës. Mbas e kreu i AK-s i ka ndruar bindjet për LDK-n me të cilën arriti marveshje këtë mërkur për koalicion qeverisës. Edhe besimi në Avdullahotin duket se jeshtë rritur, për dalim nga qershori 2017-ës. Do që thojnë, jam kështu, jam ashtu, nuk bohet, nuk ka kriju vlera e re, kur prej atyre që jëndo kontabilishta. Edhe Fatmirlima i Nismës ka ndryshuar mendimin që e kishte para 3 vjetve për Avdullahotin. Këtë të fundit po e pranon për kryeministër. Që zoti Mustafa ka pas ato që se ka zoti Hoti. Kjo unë habit në vendim për vendimin që ka marrë ajo parti, po që është e tyre. Se kum di se çka bën lidha demokratike, por nëse ajo fut me bën dyshimin, kanë prit një dyshim tjetër. Në mbrojtje të Hotit nga sulmet e Haradinajt, pati dal me lihatë tërmkolle. Edhe është i Hoti. Po mos harroni se kam ju djeg shergën batakshive të këtij vendi. Kreu i LDK-s Isa Mustafa pati theksuar tipare tjera të Hotit që i duhen më shumë se karizma për të drejtuar qeverinë. Për këtë arsye dominoi edhe një herë për kryeministër. Kemi propozuar një njeri të mirë, të aftë, punëtor, njeri familjar, njeri besnik. Mirpo Hoti pati kritikuar qeverinë Haradinaj kur po votoi qeveria e tij më 9 shtator 2017, pasi në ekzekutiv kishin edhe listën serbe, njëjtë sikur tash Hoti. Kjo qeveri është varur nga lista serbe. Ndryshe jashtë qeverisë Haradinaj pat mbetur LDK e vetvendosje, ndërsa tash jashtë koalicionit që pritet të formojë qeverinë ardhshme janë vetvendosje e PDK.